Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në edicionin informativ qendror, do të jemi së bashku, por njihemi si fillim me titujt kryesor. Sekuestruan rreth 2 milion euro të padeklaruara në portin e Durrësit. Parat ishin fshehur në një kamion me këpucë që vinte nga bari. Policia ndalon drejtuesin e mjetit. Policia ka identifikuar dhe shpallur në kërkim autorin e vrasjes së 40 vjeçarit e Kurlan-Billat e komuna e Parisit në Tiranë. Në kërkim është vëllai 22 vjeçarit Prel Marku i vrarë nga Kurlan-Billa në vitin 2006 në Angli, 34 vjeçari Viktor Marku. 24 orët e fundit janë konfirmuar 48 raste pozitive me COVID-19. Kjo është një shifër rekord për Shqipërinë që prej shpërtimit të pandemisë, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, përhapja e koronavirusit erdhi si pasojë e pjesëmarrësve në një ceremoni mortore dhe grumbullimeve. Maturantët protestuan sërish sot para Ministrisë së Arsimit kundër testit provimit të gjuhës dhe letërsisë shqipe. Ata hodhën vezë në drejtim të Godinës dhe kërkuan rivlerësimin e tyre. Protesta edhe në Fier dhe Durrës. Deri më 14 qershor, qytetarët mund të konsumojnë birrën Tirana në panajirin Shpresë dhe Besim për biznesin shqiptar në sheshin Skënderbej. Qytetarët të shumtë zgjodhen që fundjavën ta kalonin në stendën e birrës Tirana, aty ku ka një gamë të gjerë produktesh të saj. Partia Demokratike vazhdon të denoncojë Bashkinë e Tiranës se nëpërmjet kompanisë së pastrimit Eko Tirana në fakt pastrojnë paratë e mafjes italiane. Opozita përsërit thirrjen që kjo çështje të hetohet nga SPAK. News24 filmoi sot në Parkun Arkeologjik të Apolonisë dëmtimin e 2 kolonave të fasadës së fontanës monumentale. Sipas drejtores së parkut, Ornela Durmishi, dëmtimi ka ndodhur gjatë periudhës së izolimit dhe kjo çështje është referuar në polici. Ishin këto titujt kryesor, vjem tani gjërësisht me lajmat. Një sasi e konsiderueshme me euro janë sekuestruar në portin e Durrësit. Parat ishin fshehur në një kamion me këpucë që vinte nga Italia. Në bazë të analizës së riskut është ushtruar kontroll me skaner, i cili ka zbuluar parat, të cilat pas numërimit rezultuan të ishin rreth 2 milion euro. Lidhemi tani me gazetaren Klodiana Haxhiej për më shumë informacione. Klodiana, të përshëndes. Klodiana, përshëndetje, më dëgjon? Presim pak qaste, derisa ta kemi në lidhje të drejt për drejt Klodianën për të marrë më shumë informacione mbi këtë ngjarje. Bëhet fjalë për rreth 2 milion euro të cilat janë gjetur në një kamion që vinte nga Italia në portin e Durrësit pas një kontrolli që është ushtruar me skaner në bazë të analizës së riskut. Ka qenë një kamion me këpucë i cili vinte nga Italia. Do të tentojmë të lidhemi me gazetaren tonë Klodiana Haxhiej në Durrës për të marrë më shumë informacione mbi këtë ngjarje. Klodiana, përshëndetje, më dëgjon? Po, Endi, ju dëgjoj. Çfarë informacionesh ka për sa i përket ngjarjes? Endi, përshëndetje, i gjithë porti i Durrësit është përfshirë në një aksion të gjerë prej ditës së sotme, ku në një kamion me targa Tirani 2046, i cili është kthyer nga bari mëngjesin e sotëm, janë gjetur një sasi e konsiderueshme valute dyshohet për 2 milion euro, të cilat aktualisht janë duke u numëruar nga ana e strukturave të policisë antikrimit ekonomik në brendësi të kamionit. Sipas burimeve policore të Durrësit, është arrestuar drejtuesi i kamionit nga Tirana, duhet thënë që kamioni ishte i ngarkuar me lëndë stacionerie për lëndë e parë për prodhime këpucësh, ndërsa policia e Durrësit ende nuk ka dalë me një deklaratë për shtyp në lidhje me operacionin e gjetjes dhe kapjes së shumës së parave, duhet thënë me madhja pas sekuestrimit të 4.3 milion eurove në Toyota Yaris 2 vjet më parë. Në prangat e policisë ka rënë drejtuesi i kamionit, i cili para policisë ka thënë se nuk ka dijeni në lidhje me sasinë e valutës së padeklaruar e cila kishte hyrë në port, ndërkohë që aktualisht i flasim strukturat e antikrimit ekonomik të prokurorisë të krimeve nga policisë të Durrësit janë zhvendosur në port dhe janë duke marrë në pyetje një numër të konsiderueshëm personash që mund të kenë dijeni apo kanë lidhje me paratë të cilat gjenden brenda kamionit i cili ka mbërritur nga Italia, konkretisht nga porti i Barit. Sipas burimeve bëhet me dije se kamioni ka qëndruar për 4 ditë në Bari, aty ku ka pritur ngarkesën me lëndë të parë dhe më pas është kthyer në Shqipëri, është kthyer në portin e Durrësit, ndërsa pas një kontrolli që është bërë në skaner, është bërë në re edhe sasia e parave
sasia e valutës konkretisht dyshoj se janë rreth 2 milion euro në prendësinë e tij. Klodiana, çfarë informacionesh ka për sa i përket shoferit i cili është shoqëruar? Çfarë dihet për këtë person? Është person me precedente më parshme penale? Për sa i përket shoferit, ai ka punuar për një kohë të gjatë në këtë firmë. Ajo që dihet është se ka punuar për një kohë të gjatë në kompaninë e konfeksioneve e cila prodhon këpucë në Shqipëri dhe punon si shofer për këtë kompani, ka qenë disa herë në Itali, gjatë i punësuar nga kompania e tij, por ashtu që thashë edhe më herët, në momentin kur brenda në kamion është gjetur sasia e konsiderueshme e parave të padeklaruara, ai ka thënë se nuk di gjë se si kanë përfunduar ato para brenda në kamionin të cilin ai e ngjiste. Ndërkohë që duhet të theksoj që policia e Durrësit është duke marrë në pyetje edhe persona të tjerë, të cilët mund të kenë dieni apo në lidhje me trafikun dhe origjinën e këtyre parave të cilat kanë përfunduar brenda në kamion dhe kanë destinacion vendin tonë. Klodiana, ku janë gjetur këto para konkretisht në kamion dhe si ishin të ndara, të fshehura? Shoferi ndaluar Andon Tanasi nuk ka dhënë asnjë të dhënë, por ato kanë qenë të fshehura të ndara në 5 qese të zeza brenda kamionit, brenda kokës së kamionit, të fshehura aty, ndërkohë që nga skaneri që i është bërë kamionit është vënë re nga ana e doganës edhe prania e këtyre qeseve të zeza të cilat kanë dalë të dyshuara, e përpasoi kamioni sfutur në një kontroll fizik, duke u parë më pas edhe sasia e parave. Por ndërkohë burimet kanë tekstuar se ka patur informacione në rrugë operative më herët që kamioni do të sillte këto para të padeklaruara në valutë shumë e madhe, e cila ka hyrë nëpërmjet këtij kamioni dhe është kapur në portin e Durrësit. Pra ka patur një sinjalizim para prak për sa i përket parave, nuk ka qenë thjesht një kontroll rutin, le themi. Po për sa i përket në fakt burimet kanë thënë fillimisht se ishte një kontroll rutin, ndoshta edhe policia e Durrësit për të marrë edhe meritat e këtij operacioni të gjerë, ka thënë se ishte një kontroll rutin, ai që ka bërë të mundur edhe kapjen e sasisë të valutës prej 2 milion euro në portin e Durrësit. Por burimet të tjera kanë thënë se ka patur informacion në rrugë të tjera, të cilat kanë dërguar drejt policinë, drejt kamionit, duke u sekuestruar edhe kjo sasi e madhe valute, e cila hynte e padeklaruar në portin e Durrësit. Klodiana, të falenderoj për të lidhje direkte dhe për të gjitha informacionet që përcollen në studio. Faleminderit juve. Me vjoj mëtej është identifikuar dhe shpallur në kërkim autori i vrasjes së 40 vjeçarit e Kuran Billa te komuna e Parisit në Tiranë mbrëmjen e të njëjtës. Burime për News24 bën me dije se autori i dyshuar i krimit të rënd është vëllai i 22 vjeçarit Prel Marku i vrarë nga Kuran Billa në vitin 2006 në Angli. Bëhet fjalë për 34 vjeçarin Viktor Marku. Policia e Tiranës i ka vënë një emër autorit të dyshuar të vrasjes së Hekuran Billës mbrëmjen e së njëjtës në zonën e komunës së Parisit në Tiranë. Burime nga grupi hetimor thanë për News24 se si autori dyshuar i kësaj ngjarjeje është shpallur Viktor Marku, vëllai i Prel Markut, i cili u ekzekutuar me armëzjarri nga Hekuran Billa në vitin 2006 në Angli. Mbeten ende të pa identifikuar bashkëpunëtorët që ndihmuan 34 vjeçarin në krim. Sipas policisë janë së paku 2 bashkëpunëtor. Njëri që drejtonte mjetin Benz me portobagazh, me të cilin nuk krye vrasja, dhe tjetri që i ndihmoi për t'u larguar nga peza e vogël, ku dogjën mjetin dhe armën e krimit. Nisur nga e shkuara e 40 vjeçarit e ekzekutuar në mënyrë mafioze me armë automatik me silenciator në një zonë shumë të frekuentuar të Tiranës, policia ngriti si pistë të parë hetimore, atë të vrasjes për hakmarrje. Gjatë 2 ditëve pas vrasjes, policia bëri shoqërime të shumta në Shkodër e Kukës, të miqve dhe familjarëve të Prel Markut. Policia nuk mundi që të marrë dëshminë e Viktor Markut e për këtë arsye e ka shpallur në kërkim policor. Një indicie e madhe për policinë që çoi në këtë emër është edhe mënyra si u krye vrasja që ka një ngjashmëri të madhe me ekzekutimin e Prel Markut në vitin 2006. Autorët zgjodhën ta vrasin shumë pranë familjarëve të tij, njësoj siç u ekzekutua 22 vjeçari Prel Marku
në një lokal në Angli. Policia po vijon kontrollet për gjetjen e 34 vjeçarit dhe ju është dhënë njoftim dhe pikave kufitare për të mos lejuar largimin e tij jashtë vendit. Gjatë meshës për festën e Shandout në rënojat e kishës të Shëngjonit në Rashukullaj të Malësisë së Madhe, arqipeshvi i Shkodrës Angelo Masafra dënoi vrasjet e ndodhura në vend ditët e fundit. Arqipeshvi u drejtua besimtarëve duke thënë se askush nuk duhet të hakmerret. Ai tha se hakmarrja e Zotit është dashuria dhe falja. Të dashur, sa zemrat tona janë të plasur. Imagjinoj sa nëna e vazhdoj. Kujtojmë atë vrasje të fundit që kanë të ditë sa vrasje. Ato nënat nuk do të vuajnë si nëna si Zoja Mari. Hakmarrja është fitoria e dashurisë, fitoria e drejtësisë, jo me bërë të keqen aty që më ka bërë të keqen, o me vrarë atë që më ka vrarë. E sot sa nëna vuani, për shumë arsyet, se fëmijët janë jashtë, se ndoshta ju gjyshëra jeni braktisur. Nuk është e drejtë që të gjithë fëmijët të largohet të braktisë e prinderit. Ju prinderit më të moshuar nënat keni dhënë në gjakun gjatë të komunizmit për të ushqyer fëmijët. E sot se jeni hero, se pranoni braktisjen që fëmijët të kenë një të ardhmë më të mirë, por fëmijët do të kesh një zemër më njerëzore, për të qenë afër jush. Një prej fëmijëve, ata që janë jashtë do të ndihmojnë ata që mbeten për të qenë me prindërit. Një pasuri me vlerë 2 milion euro është sekuestruar nga policia e Durrësit pasi dyshohet se është përfituar nga veprimtaria kriminale, trafikimit të drogës dhe shfrytëzimit të prostitucionit. Pasuria që dyshohet të jetë përfituar në mënyrë kriminale i përket 51 vjeçarit Pëllum Tuda, i cili ka qenë i dënuar për trafikim droge dhe shfrytëzim prostitucioni. Specialistët për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar i referuan në prokurorinë e Durrësit në vitin 2017 materialet ndaj 51 vjeçarit për veprën penale, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Pasuritë e sekuestruara janë 2 pallate dhe një bar hotel në lagje numër 13 të qytetit bregdetar. Maturantët janë ngritur sërish në protest përpara Ministrisë së Arsimit dhe kanë dorëzuar një draft me 10 pika lidhur me testimet e maturës. Nëse kërkesat nuk plotësohen, maturantët paralajmërojnë se do dalin të dielën në protest në orën 11. Megjithse në numër të reduktuar, maturantët janë rikthyer sërish në protesta përpara Ministrisë së Arsimit, duke bllokuar rrugën për rreth 3 orë. Me pankarta në duar dhe thirrje për plotësimin e kërkesave, ata kanë ngritur shqetësimin se po bëhet presion ndaj tyre. Të gjithë atyre që kanë dalë për protestuar, u është marrë emër dhe mbiemër. Dhe besoj se kjo ndikon shumë normalisht, prandaj është reduktuar numri i atyre që kanë zgjedhur të vinë. Normalisht është një presion i pastër. Fakti që vendoset emri dhe mbiemri në provim krijon mjaft frikë të maturantët. Në lidhje me deklaratën e Ministres së Arsimit se janë të nxitur politikisht, maturantët shprehen se kauza e tyre nuk ka lidhje me asnjë parti politike, teksa kërkojnë që Ministre Shahini dhe Drejtoresha e Qendrës së Shërbimeve Arsimore të kërkojnë falje për hartimin e tezës së Gjule Tërsis, të cilën e cilësojnë absurde. Neve nuk na intereso asnjë parti, nuk kemi përfaqësues në asnjë partie, nuk na intereso kush parti qeveris, na intereso që ata që qeverisin, që mbajnë përgjegjësi për ne, specifikisht Ministria e Arsimit, personi që ulet aty të mbajë përgjegjësi dhe të shfaqet aty ku ajo duhet dhe të flasë për ato gabime që ajo ka bërë. Nëse do të shikoni që fjalën e merrte ndonjë deputet, fjalën e merrte ndonjë person i përfshirë politikisht, atëherë le të thotë që jemi një organizatë politike. Kjo është ajo që më së shumti i ka vrarë të gjithë le të themi. Fakti që ne kemi dalë këtu shumë paqësisht për të kërkuar të drejtat tona dhe etiketohemi si antar partie, kur askush nga ne nuk ka bërë qoftë dhe një thirrje të vetme partijake. Edhe në ditën e dytë të protestës nuk ka munguar hedhja e vezëve në godinën e Ministrisë së Arsimit. Disa përfaqësues të maturantëve kanë dorëzuar një draft me 10 pika dhe i kanë dhënë afat Ministrisë së Arsimit që të përgjigjet brenda ditës së shtunë. Në të kundërt, ata do rikthehen sërish në protestë të dielën në orën 11, një ditë përpara provimit të matematikës.
Edhe në Durrës dhe në Fier, maturantët protestuan përpara zyrave arsimore për rishikimin e testit të zhyletërsisë. Maturantët në Fier paralajmëruan se protesta do të përshkallëzohet nëse prindrit e tyre do të kërcënohen me vendin e punës. Maturantët fierak janë ngritur këtë të shtunë në një protestë, kanë marshuar nga qendra e qytetit deri pranë dyerve të drejtorisë së arsimit në Fier në shenjë proteste për të kërkuar rishikimin e testit të gjuhëletërsisë, madje ata nuk pranojnë edhe rezultatin e këtij testi. Maturantët janë shprehur se protesta e tyre nuk ka asnjë lidhje me politikën, duke paralajmëruar se ajo do të përshkallëzohet nëse prindrit e tyre do të kërcënohen me vendin e punës. Në protestën tonë nuk pati asnjë grimcë partijake, nuk pati asnjë parti politike, ashtu siç është shprehur zonja ministre, që ka emrin Besa, por është pa besë, ne po bëjmë të qartë. Nëse ministrit, nëse kryeministri, nëse drejtorët e punëve të punëve të shtetit guxojnë të lëvizin prindrit tanë nga vendet e punës, protesta do të përshkallëzohet. Edhe maturantët në Durrës u mblodhën duke protestuar këtë të shtunë përpara zyrës vendore të arsimit, duke kërkuar rivlerësimin e provimit dhe mosvlerësimin për pyetjet jashtë programit. Na premtuan për gjitha gjërat dhe asgjë nuk mbajton. Se ai test që ne na bën nuk ishte asgjë nga programi. Ne kërkojmë të na rishikohet përsëri testi. Teza që ishte komplet ndryshe nga ato që na ka premtuan, plus edhe niveli i pyetjeve ishte mbi mesataren, edhe koha nuk ishte e mjaftueshme. Provimi thuaj që do kishte lehtësira sipas gjithë viti maturantëve ka shkuar me tërmete, me Covid, me viruse, me karantinë. Mësimi online nuk ka qenë është kryer, po nuk është se ka dhënë rezultat, se nuk mësohet një lloj siç mësohet në shkollë. Ne kërkojmë që të kemi një rivlerësim të provimit, një rishikim. 24 orët e fundit janë konfirmuar 48 raste pozitive me Covid-19. Kjo është një shifër rekord për Shqipërinë që prej shpërthimit të pandemisë. Rritje të numrit të infektuarve ka patur në aktivitete biznesi, institucione, por edhe si pasojë e pjesëmarrjeve në ceremoni mortore dhe grumbullima. Shënohet rritje rekord e numrit të infektuarve me Covid-19 në vendin tonë që prej fillimit të pandemisë. 48 raste janë konfirmuar pozitiv gjatë 24 orëve të fundit nga 270 testime të kryera, duke e quar në 1464 numrin total të infektuarve. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 270 testime për të dyshuar të prekur me Covid-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 48 raste. Kryesisht kontakte të personave të konfirmuar më parë pozitiv, por ka dhe shumë raste të reja të cilët janë në proces hetimi. Në Tiranë, Krujë, Fier, Durrës, Kamës. Gjatë ditëve të fundit ka patur rritje të numrit të infektuarve në disa aktivitete biznesi e institucione të ndryshme, si pasojë e pjesëmarrjeve në ceremoni mortore dhe grumbullime. Kështu ndodhi edhe në Lezhë, ku 2 persona të rezultuar pozitiv kishin marrë pjesë në një ngjarje familjare në Puk, nga ku edhe janë infektuar me Covid-19. Shpërndarja e rasteve të reja është si vijon. 24 raste në Tiranë, 8 në Krujë, 4 në Durrës, 3 në Fier, 2 në Lezhë, 2 në Puk, 3 në Kamës, 1 Gjirokastër, 1 Elbasan. Ditët e fundit është vënë re rritje e numrit të rasteve në disa aktivitete biznesi, në institucione të ndryshme, në ceremoni mortore dhe grumbullime. Edhe pse deri më tani më shumë se 70% të prekurve që nga fillimi i epidemisë janë shëruar, vijojnë shtrime të reja në spitalin infektiv. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 5 qytetarë dhe aktualisht më shumë se 70% e të prekurve që nga fillimi i epidemisë janë të shëruar, por vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. 52 është numri i pacientëve të shtruar, 7 janë pacientët në terapi intensive dhe ndërmjet tyre njëri i intubuar. Në vendin tonë, aktualisht janë 389 persona aktiv me Covid-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë. Ministria e Shëndetësisë kujton se shkelja e rregullave nga secili nga ne do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Ndaj dhe apelon qytetarët dhe bizneset të tregojnë kujdes sepse virusi është ende mes nesh.
Kjo shton shënoi fluks lëvizje në pikën e përbashkët kufitare Shqipëri-Kosovë në Morin. Qindra automjete me udhëtar kanë hyrë dhe kanë dalë drejt Shqipërisë dhe Kosovës për të kaluar fundjavën. Fluksi më i lartë ka qenë në hyrje, ku qytetarët kosovar, pavarësisht situatës së Covid-19, vinë për të pushuar. Në pikën kufitare është punuar me 5 sportele në hyrje dhe dalje për të përballuar fluksin e udhëtarëve. Vetëm pak ditë më parë, qeveria e re e Kosovës hoqi masat shtrënguese për parandalimin e Covid-19 për qytetarët që udhëtonin drejt Kosovës. Deri më 14 qershor, qytetarët mund të konsumojnë birën Tirana në panajirin Shpresë dhe Besim për biznesin shqiptar në sheshin Skënderbej. Qytetarët të shumtë të zgjodhen që fundjavën ta kalonin në stendën e birës Tirana, aty ku ka një gamë të gjerë produktesh të saj, që nga bira kuqalashe, kuqe e çmendur me kanaçe dhe deri tek mbretëresha e birës Tirana, bira bjonde me një shije unike. Për të qenë më afër konsumatorit edhe në këtë kohë pandemie, bira Tirana ka zbritur në sheshin Skënderbej, aty ku prej 4 ditësh po zhvillohet panajiri Shpresë dhe Besim për biznesin shqiptar. Bira Tirana me një gamë të gjerë të produkteve të saj vjen për konsumatorin në 2 formate, kuqalashe e kuqe e çmendur me kanaçe dhe mbretëresha e birës Tirana bira bjonde me një shije unike, që ruan edhe sot e kësaj dite autenticitetin e saj. Bira Tirana që prej 60 vitesh ruan me fanatizëm recetën e saj origjinale, me një cilësi të lartë dhe shije të veçantë. Përzgjedhja e shqiptarëve në panajir për të pirë bira Tirana ka bërë që ajo të vazhdojë të mbetet bira shqiptare numër 1 dhe më e pëlqyere nga konsumatorët vendas dhe të huaj. Mjaft cilësore, mjaft e re, mjaft ushqyeshë. Një birë Tirana do na i shtoj shëndetin edhe më shumë. Pam që ishte një ambient i këndshëm, e tham pse mos ulemi ta pim një birë. Tash mas pandemisë, kjo gjë ishte fantastike me fjalë. Jena mbledhur çu shoqni, edhe po kalojmë shumë mirë. Na pëlqej kjo bira, është e lehtë e mirë. Në punën e tij, stafi i Bira Tirana ka gjithmonë në qendër të vëmendjes plotësimin e kërkesave të konsumatorëve në radhë të parë, të tregut vendas, por dhe të tregut ndërkombëtar, si për llojet e ndryshme të birës, ashtu edhe për ambalazhin e saj, duke synuar të kënaq klientët e të gjitha grupmoshave. I mbetet dashamirësve të birës Tirana, të shijojnë duke burgëzuar deri më datën 14 qershor në panajirin e produkteve shqiptare në sheshin Skënderbej, por edhe në shtëpitë e tyre në festa dhe gëzime familjare. Sipërmarrësit vronjat janë të shqetësuar se ndodhen shumë pranë falimentimit dhe këtë situatë ja kanë bërë të qartë kryedemokratit Lulzim Basha. Basha ka theksuar se qeveria duhet të dëmshpërblejë bizneset e prekura nga pandemia e koronavirusit. Në takimet që pati në Vlorë, kryeudemokrat Lulzim Basha konstatoi se të shumta janë bizneset që kanë falimentuar e shumë të tjera janë në prag falimenti. Në takimin me sipërmarrës, kryedemokrati tha se për shkak të dëmit nga masat e jashtëzakonshme të ndërmarra si pasojë e pandemisë Covid-19, gjithkush duhet të dëmshpërblehet. Punëtorët i kemi kthyer. Pagesat nuk arrin dot i bëjmë të rrogave dhe të gjitha. Kjo çështje po vazhdoi kështu deri në nëntor, unë besoj që duhet të ngrëm duart të gjithë. Nuk po qaj hallin sot, po qaj qa do ndodh nesër. Këtu që ne jemi të pasigurt në këtë treg. Kanë jemi të falimentuar, nuk ka lidhje. Është biznes i falimentuar. Kur vjen një situatë e tillë, taksat për të punë duhet. Se ky është edhe një raport ligji dhe drejtësie, nuk është raport lëmoshe dhe dëshire. Këtu edhe me kushtetut, edhe me ligjin e emergjencës civile, si në çdo vend tjetër, për dëmin që të vjen nga masat që detyrohet marrë qeveria, do marrësh dëm shpërblim. Për Bashën qeveria ka abuzuar me tokfjalshin paga e luftës, pasi vendi sipas tij nuk po përballet me luftë, por me një pandemi globale. S'është pak shejtanllëk ajo fjala pagë luftës. Luftë nuk ka, ka pandemi. Për shkak pandemisë ka masa antipandemi, për shkak të masave të antipandemisë ka dëm ekonomik, por nuk i thot dëm shpërblim, sepse e di fare mirë që dëmi është më i madh se 240.000 lekë për punonjës. Është më i madh se 400.000 lekë. Dakor, nuk është problem dot 100%, nuk e lan dot 100%.
po të paktën duhet dash një pjesë mjaftueshme të dëmit brenda mundësive. A janë mundësit? Absolutisht janë mundësit. Sepse për gjithë shqiptarët që kanë ndarë këto paketën e parë, paketën e dytë, sot që flasim, ka paguar nga thesari aq sa që ka paguar gjatë kohës pandemisë 5 apo 6 vetave. Në Vlorë, atje ku kryeministri Edi Rama është zgjedhur deputet, Lulzim Basha dëgjoi shqetësimet e qytetarëve. Dëgjom me vëmendje se më kanë zemra jo syri. Burin e ka thashë në burg 30 vjet për mjekje politik. Shpëtova nga i sistem, filloj sistemi më keq që po se duhet një hitre, ai mua me një vajzë të kthyer me një djalë 15 vjeç se më eritoi këtë plasë. Dera aty ka arritur. Jap televizorin me Po është bërë njësoj si 1923, që ndërrohet mall me mall. Kjo qytet rruga e shopping, po s'pati kjo puni bie ka marrë fund ekonomia. Urdhë ja ku e ke. Brenda javës do t'jepen pagesat me para kesh në dorë për 3.000 subjekte në Tiranë, të cilat janë prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Kryebashkiaku Erion Velia i tha se parat jepen për riparimet e dëmeve. Ai ishte në Baldush për t'i dorëzuar çelësat e shtëpisë së rindërtuar një familjeje. Sot jam shumë krenar për kolegët e AMF-s, i kanë ndryshuar jetën në sensin që ndoshta nuk është zgjidhur çdo hall. Po hall më të madh se shtëpia nuk besoj që ka. Teksa ne do vazhdojmë në ditët në vijim në Baldushk me pagesat për ata që kanë dëmtime dhe me kontratat për të bërë shtëpi të reja për ata që do t'ju bëhet shtëpia nga fillimi. Vetëm këtu kemi 128 shtëpi të tilla, edhe unë besoj që me të njëjtin ritëm që ne rikuperuam çdo shtëpi të vjetër të shtatorit, do rikuperojmë dhe çdo shtëpi të nëntorit. Kështu që nëse ka një refren për këtë vit, do jenë shtëpitë e reja, shkollat e reja, lagjet e reja, pallatet e reja. Ndërkohë kemi ecur me pallatet në Tiranë. Lajmi që ne e prisnim është sidomos në zonën e kombinatit dhe të kinostudios janë rreth 41 pallate, të cilat do të shëmben. Gjithë banorët kanë qenë gjithë të vit me bonus qiraje, do vazhdojnë me bonus qiraje 100% të paguar, derisa ne të kemi rikuperuar këto pallate të reja. Nëse ekspertët thonë që kjo nuk mban, atëre ne bast me fatin dhe me natyrën nuk do vëmë. Kështu që shumë shpejt ne do nxjerrim vendimet për këto 41 godina. Brenda javës tjetër ne do bëjmë pagesat e para kesh për 3.000 raste, pra 3.000 dosje të përgatitura dhe ne do vazhdojmë me 3 javë konsekutive nga 3.000 nga 3.000 nga 3.000 që të sigurohemi që gjithë pagesat kesh për riparime janë bërë nga Bashkia e Tiranës dhe pastaj fokusi mbasi kemi bërë pagesat kesh do jetë tek shtëpitë e reja dhe besoj që gjatë verës Bashkia e Tiranës nuk do të bëj pushim se do të mbikëqyrë gjithë kantierë të hapur në të paktën 800 pika për banesat individuale dhe në të paktën 5 lagje për ato që janë banesa kolektive ose ato që ne i quajmë pallate. Partia Demokratike vazhdon të denoncojë Bashkinë e Tiranës se nëpërmjet kompanisë së pastrimit Eko Tirana në fakt pastrojnë paratë e mafjes italiane. Zëdhënësia e Partisë Demokratike Ina Zhupa tha se Erion Velia dhe Edi Rama, të cilët sollën në Tiranë kompaninë që pastron paratë e ndragetës, po heshtin për të mbuluar të vërtetën. Opozita përsërit thirrjen që kjo çështje të hetohet nga SPAK. Partia Demokratike i kërkon SPAK të hetojë Erion Veliajn dhe Edi Ramën pasi sipas saj janë të implikuar në pastrimin e parave të pista të mafjas italiane nëpërmjet kompanisë Eko Tirana. Sipas zëdhënëses së Partisë Demokratike Ina Zhupa, një nga aksionerët e kësaj kompanie Eko Tirana sot është në hetim për pastrim parash, ashtu si edhe Flavio Tosi, ish kryebashkiaku i Veronës. E vetmja gjë që nuk ka ndodhur është llogaridhënia, hetimi dhe dalja para përgjegjësisë e Erion Veliaj dhe kumbarit të kësaj marrëveshje Edi Ramës përpara drejtësisë shqiptare, përpara SPAK-ut, për të kuptuar deri ku shkon lidhja midis pastrimit të parasë së mafjas italiane që bëhen nëpërmjet Bashkisë së Veronës me Flavio Tosin dhe Andrea Miglioracin si një nga aksionerët e Eko Tiranës, se sa të përfshirë janë Erion Veliaj dhe Edi Rama në këtë trafikim. Opozita thot se Eko Tirana është kthyer në një monopol të fuqishëm të mbetjeve në qytetin e Tiranës me bashkëtortakun Erion Veliaj. Neve kemi një Eko Tirana tepër të fuqishme, e cila merr për një ton mbetje urbane 35 euro dhe më shumë për mbetje të tjera. Merr për çdo kamion dhe nga 90.000 lekë deri në 125.000 lekë. Askush nuk mund të çojë dheun e vet nga një objekt në një objekt tjetër pa ja shitur përpara Eko Tiranës dhe pa u detyruar ta blej po te Eko Tirana dheun e tij.
Eko Tirana është një kompani e cila ka hyrë në Shqipëri në vitin 2016 në një marrëveshje që nënshkroi kryetari i Bashkisë së Tiranës Veliaj me homologun e tij të Veronës Flavio Tossi. Për Partinë Demokratike përmes amnistisë fiskale, kryeministri Edi Rama do të shndërrojë Shqipërinë në lavatrishën e parave të pista të krimit të organizuar dhe korrupsionit në Europë. Ish-deputetja Jurida Tabaku deklaroi se prioriteti i kreut të qeverisë janë oligarkët dhe jo qytetarët e thjeshtë. Ndërkohë që vendi është futur në spiralen e një krize që do ta çojë ekonominë në një rënje ekonomike sa 9% e produktit të brendshëm bruto, tregon se prioriteti i Edi Ramës nuk janë shërbimi për qytetarët, por pasurimi i oligarkëve, pastrimi i parave të pista, siç ka bërë gjithmonë në këto 7 vite. Ligji për amnistin fiskale është ideuar jo për t'i shërbyer shqiptarëve që kanë emigruar dhe që duhet të deklarojnë pasurinë. Jo, synimi parsor i këtij ligji është të ndihmojë të inkriminuarit dhe organizatat kriminale të pastrojnë pasuritë e tyre dhe paratë e tyre në mënyrë të paligjshme. Së dyti, ligji në fjalë është tentativa e radhës për ta shndruar Shqipërinë në Panaman e Europës dhe të Ballkanit. Në nenin 5.1, ligji evidenton se përfitues të këtij ligji janë dhe individ rezident tatimor në Republikën e Shqipërisë pavarësisht shtetësisë së tyre. Pra, me pak fjalë, nëse në Shqipëri është një rezident, një individ i cili nuk e deklaron pasurinë e tij në një shtet të Bashkimit Evropian apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ky qytetar përfiton nga kjo amnisti dhe gjithashtu mund të shpëtojë hetimin të kësaj pasurie nga qeveria shqiptare. Kjo në fakt është një tentativë e radhës e qeverisë Rama, e cila disa muaj më parë ju drejtua Londrës në një konferencë për të shitur pasaportën shqiptare te kushdo që i quante veten investitor i huaj. News24 ka shkuar këtë të shtunë në parkun arkeologjik të Apollonisë për të parë nga afër dëmtimin e 2 kolonave të fasadës së fontanës monumentale të Apollonisë. Sipas drejtores së parkut, Ornela Durmishi, dëmtimi ka ndodhur gjatë periudhës së izolimit dhe kjo çështje është referuar në polici dhe ministri. Ajo shtoi se javën që vjen do të nisë ndërhyrja për riparimin. 2 kolona të fasadës së fontanës monumentale në Apolloni janë dëmtuar gjatë periudhës Covid-19. Fakti është konstatuar nga drejtues të parkut arkeologjik në datën 13 prill, çka ka bërë që këta të fundit ta denoncojnë atë pranë organeve hetimore, policisë së Fierit dhe Ministrisë së Kulturës. E vërteta është fare thjesht, është dëmtuar një monument nga një akt vandalizm. Është dëmtuar gjatë periudhës së mbylljes totale që u bë në territorin e Shqipërisë dhe pikërisht në muajin prill. Njëkohësisht, në momentin që ne konstatuam dëmtimin që është bërë gjatë fundjavës së mbylljes totale, kemi bërë dhe denoncimin policik. Policia ka ardhur pikërisht atë ditë, ka bërë verifikimet në terren, është marrë të gjitha të dhënat për hetimin. Dhe njëkohësisht është kaluar çështja edhe në prokurorinë e qytetit të Fierit. U çua ky raport dhe ky projekt Ministrisë Kulturës dhe Institutit të Monumenteve. Drejtoresha e Parkut të Arkeologjisë Ornela Durmishi pohoi se pas konstatimit të dëmit është kryer inspektimi nga ekspertët dhe javën që vjen pritet ndërhyrja për riparimin. Dëmtimin e kanë parë ekspertët, nuk mund të vej ministri të shikojë dëmtimin. Sa ka shkuar vlera e këtij dëmtimi? Sa shkon vlera e dëmtimit që është kryer? Këtë do ta bëjmë më vonë. Sa është dëm. Ne presim këtë javë që të fillojmë punën në këtë monument. Për këtë çështje reagoi edhe presidenti Ilir Meta, i cili dënoi sulmin ndaj trashëgimisë kulturore, duke i quajtur atë një sulm ndaj identitetit. Ka qenë forumi për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore që denoncoi vandalizmin mbi Apolloni 2 ditë më parë, i cili më pas solli reagimin zyrtar nga Drejtoria e Parkut Arkeologjik për sqarimin e çështjes, ndërsa Ministria e Kulturës nuk ka mbajtur asnjë qendrim. Ministria e Kulturës ka nisur punën për planin e menaxhimit të zonës arkeologjike A dhe B në Durrës, duke e cilësuar planin e Butrintit, një plan pa motor. Arkeologu Neritan Ceka tregon sfidat për Durrësit dhe humbjen e qytetit. Pas miratimit të planit të menaxhimit të Butrintit, që ngjalli pak kënaqësi, Ministria e Kulturës ka nisur punën për planin e zonës arkeologjike të Durrësit.
Neritan Ceka thotë se në këtë proces është i përfshirë edhe Instituti i Arkeologjisë, ndryshe nga rasti i Butrintit. Plani i menaxhimit Butrintit që është një aeroplan pa motor. Plani i menaxhimit Durrësit duhet parashikoj dy gjëra. Një që si do të zhvillohet qyteti i pa penguar nga arkeologjia dhe si do zhvillohet arkeologjia e pa penguar nga qyteti. Pastaj është çështja se si do lidhen gjithë monumentet. Pra ti ke amfiteatrin, ke murin rrethues që është i ngjitur, ke termat romake dhe rotondën të periudhës bizantine, pastaj ke disa pika të shpërndara në qytet ku ke mozaik. Çështja se të futen këto në itinerar përbashkë të lidhen me muzeun dhe si do vazhdoj puna për gërmimet edhe për restaurimin e tyre. Ai propozon rifunksionalizimin e amfiteatrit. Ke 100.000 vetë që rrinë në plazh dhe s'kan ku shkojnë darkë. Njëri nga detyrat e këtij plani është ta vërë në efikasitet amfiteatrin. Jo vetëm si monument që vizitohet gjatë ditës, por dhe si monument që shfrytëzohet gjatë mbrëmjes. I pyetur për dëmet në trashëgiminë e qytetit të Durrësit, ai ia vë fajin kryetarëve të bashkisë ndër vite. Shkatrimtare kanë qenë shqiptare, nuk kanë qenë tuaja. Muret rrethuese të Durrësit ruheshin të plota deri në vitin 1927. Në atë kohë një kryetar bashkie i Durrësit, larg qoftë mos ka qenë gjyshi i Edi Ramos, na ruaj Zoti, dha urdhër që të shkatrohesh gjysma e mureve. Merë mend që sultani që rrinte në Konstantinopol ka dhënë urdhër për të rrëzuar Shën Sofin edhe të ndërtonte pallatin e tij atje. Jemi më shkatrimtar që nga koha e sultanëve është ky që kemi sot. Ceka është brezi i dytë i arkeologëve në familjen e tij. Kryetari i Komisionit të Dhomës të Përfaqësuesve për Marrëdhëniet me Jashtë, Eliot Engel, ka reaguar në lidhje me reformën zgjedhore. Engel thotë se marrëveshja për reformën zgjedhore në Shqipëri duhet të kthehet në ligj. Marrëveshja për reformën elektorale në Shqipëri do të thotë disa hapa përpara. Ajo përfshin depolitizimin e administratës zgjedhore, rritjen e transparencës, tu jepet më shumë pavarësi personave që merren me organizimin e zgjedhjeve. Më e rëndësishmja do të lejojë Shqipërinë që të nisë negociatat me BE-n dhe duhet që të adaptohet në ligj, thotë Engel. Ai ka bërë thirrje që parlamenti të marrë parasysh të gjithë zërat dhe të mendojë edhe ndryshimin e sistemit zgjedhor, si dhe të merret në konsiderat edhe votimi i diasporës. Parlamenti duhet të marrë në konsiderat të gjithë zërat dhe në një të ardhme të afërt të bëjë ndryshime që mund të përfshin listat e hapura dhe të lejojë shqiptarët e Amerikës dhe diasporën që të votojnë në vitin 2021. Engel bën apel miqve në Shqipëri që të vazhdojnë të punojnë për reformën zgjedhore në mënyrë që demokracia të jetë e fortë. Kryeministri Rama ka marrë pjesë sot në ditën e 5 të forumit ekonomik të Delhi në Greqi në të njëjtin panel me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe ish kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Rama ka folur për marrëdhëniet pozitive mes dy vendeve tona, ndërsa ka përmendur edhe zonën ekskluzive detare dhe delimitimin detar, si dhe në kërkesën konstante të palës greke për minoritarët grek të Shqipërisë. Ai ka konsideruar as pak problematike marrëdhëniet bilaterale, ndërsa për marrëveshjen detare ai tha se nuk kemi arritur akoma në një marrëveshje. Besoj se ka çështje që duhen shqyrtuar, që janë diskutuar dhe në të kaluarën dhe vijojnë të diskutohen. Është arritur dhe një progres, por natyrisht mbetet akoma për të bërë. Marrëdhëniet mund të përmirësohen, por edhe tani janë në një nivel të mirë. Në lidhje me minoritetin etnik grek dhe pronat e palëvizshme, Edi Rama ka theksuar se është e vërtetë që minoritarët kanë probleme të drejtat e pronës, por nuk janë vetëm ata që e kanë këtë problem. Qeveria shqiptare tha se ai po punon për përmirësimin e situatës dhe se është shënuar progres, si dhe është miratuar një legjislacion i ri që gëzon mbështetjen e gjykatës së të drejtave të njeriut në Strasburg. Melsi Vukaj, një punonjës i forcave të armatosura shqiptare prej 3 vitesh, ende gjykatave me kërkesën e vetme të takoj fëmijët e tij të mitur që ish bashkëjetuesja nuk ja e lejon. Vukaj hedh akuza të rënda për institucionin e përmbarimit shtetëror që sipas tij refuzon të ekzekutojë vendimin e ndërmjetëm të gjykatës, duke i mohuar të drejtën për të parë fëmijët. Melsi Vukaj është punonjës i forcave të armatosura. Prej 3 vitesh ai ende dyerve të gjykatave, sepse nuk takon dot fëmijët e tij të mitur. Vukaj thot se ata mbahen nga ish bashkëjetuesja e tij në kundërshtim me ligjin. Shqetësimi im është se nga 8 korriku i vitit 2017 unë nuk po shikoj fëmijët e mi. Ato janë në trungun tim familjar, i kam me vendim gjykate mas e përkohshme sepse vendimi i themelit ndodhet në apel. Babai i 2 fëmijëve tregon për News24 se përgjatë 36 muajve ka bërë disa kallëzime ndaj ish bashkëjetueses, por institucionet kanë mbyllur syt për padrejsinë që po i bëhet.
Janë njësër procese penale, si kundër kanë bërë kallëzim në prokurori dhe në polici, po deri tani asnjë veprim konkret nga ana e këtyre organeve. Vukaj hedh akuza të rënda për institucionin e përmbarimit shtetëror, që sipas tij refuzon të ekzekutoj vendimin e ndërmjetëm të gjykatës, duke i mohuar në këtë mënyrë të drejtën për të parë fëmijët. Bllokada ndodhet tek përmbarimi. E njëjta zyrë, dy përmbaristë të ndryshëm brenda një harku kohor, jo më tepër se 2-3 javë në mos gaboj, merr dy vendime të ndryshme në kundërshtim me njëra tjetrën. Punojnësi i forcave të armatosura thekson se për situatën ka vënë në dijeni edhe ministren e drejtësisë, por sikurse shprehet s'ka marrë një përgjigje serioze prej saj. Melsi Vuka i bën thirrje prokurorisë së posaçme të hedhë sy tek rasti i tij. Nëse një autoritet nga Spaku dëgjon intervistën time, ti hedhë një sy dosjes time sepse do kuptoj shumë se si funksionon sistemi i drejtësisë në Shqipëri. Ai thotë se nëse shteti nuk reagon do të bëjë vetgjysi, si e vetmja rrugë që i ka mbetur përballë kësaj bllokade. News24 kontaktoi për rastin në fjalë me Ministrinë e Drejtësisë, por nuk mori asnjë përgjigje për muaj me radhë. Naftëtarët e uzinës në Ballsh kanë protestuar sërish këtë të premte përpara dyrëve të rafinerisë. Kërkesa e naftëtarëve mbetet rifillimi i punës në uzim, pasi prej 8 muajsh janë të papunë. Ata janë shprehur se protesta do të vijojnë derisa të jepet një zgjidhje çështjes. Prej 8 muajsh tashmë punonësit e uzinës së përpunimit të thellë të naftës në Ballsh vijojnë protestat e tyre. Ata janë mbledhur sërish përpara dyerve të kësaj uzine për të kërkuar rifillimin e punës në të, një nga kërkesat e papërmbushura deri më tani. Ashtu siç kemi prej 8 muajsh në rrugë, pa na dhënë një zgjidhje. Të gjithë naftëtarët janë sot mbas grevës urisë, janë në rrugë. Derën e fundit që ministrja Balluku ka zhvilluar me gjithë ekipin e saj, u duk sikur mori një vendim të prerë për vënien punë të rafinerisë. Por gjërat për ne janë, për mos të pesimiste, janë në heshtje. Na thoni të vërtetën, kush i ka lekët tona? Kush e vodhi punën time që punova te hidrogeni? S'mu dha parat. Nuk bërtita, nuk u lërita, se më vin keq për këtë uzinë, se më duke se ku kjo uzina është fëmija i. O të na nxjerrë në pension, të më japi statusin urgjent, si shna i dhan lapi, no mos na gënjejnë. Naftëtarët e Ballshit kanë deklaruar se protestat e tyre do të vazhdojnë derisa puna të rinisë sërish në këtë uzinë, jetike për të ardhmen e qytetit të Ballshit, por edhe për familjet e të gjithë naftëtarëve. Deri më sot nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga ana e Ministrisë përkatëse për sa i përket vazhdimësisë së punës në këtë uzinë. Banorët e fshatrave Ure Gjoles dhe Bilaj në Fushkruj ankohen për ndotjen e madhe të 2 lumejve që përshkojnë zonën. Edhe pas 15 vitesh ankesa, askush nuk ka vënë dorë për rehabilitimin e lumit, që sipas banorëve përbën rrezik për shëndetin e tyre si pasojë e mbetjeve të shumta që hidhen aty. Prej 15 vitesh lumi i Gjollës dhe ai i Ishmit që përshkojnë Tiranën, Krujën dhe Durrësin janë shndruar në një vend depozitimit të mbetjeve urbane dhe inerteve që hidhen aty nga zonat përreth. Përveç erës shumë të rëndë nga lumenjt, banorët e fshatit Ure Gjollës dhe Bilaj në Fushkruj ankohen se ndotja e tyre përbën rrezik dhe kërcënim për jetët dhe shëndetin e tyre. Lumi është përfaqet dhejtë, se më të rinat e zonë i hedhin këtë popull. Shumë e vështirë jetesa, i lutem me qeverisë, si të fillojë, të pastrojë lumin. Nuk në le me marë fren, asë loj gjallese mren, asë në përdojnë për asë loj asvaditja si gjallë. Lumi është kancer i gjallë, më keq se koronavirus, asë një nuk pëtë për ne. Banorët në moshë më të vjetër thonë se ndjejnë keqardhje për degradimin e lumenjve që dikur përdoreshin nga ta edhe për t'u larë. Ma e mene 52-shin, si ka masar të bo plash, sovjetikt, tu ka shenë a dë uj, a dë ranë, a dë zhëvar. Para më, qishtë nuk bahart. Pislik, me të rinët e Tiranës këtë. Ba e bje, hodë Ure Gjollës. Shërbimi epidemiologjist në rrethin e Krujës pranon se si pasojë e kontaktit që njerëzit kanë patur me lumenjt, ju janë shkaktuar plagë serioze në trup nga ndotja e madhe ujrave të tyre. Banorët e fshatit Guribardh në Klost kundërshtojnë ndërtimin e 2 hidrocentraleve në zonën e përzgjedhur nga qeveria si një ndër 100 fshatra turistik. Në një protestë banorët paralajmërojnë se do ta mbrojnë ujin me çdo çmim.
Banorët e fshatit Guribardh ndihen të kërcënuar nga ndërtimi i 2 hidrocentraleve në zonën e shpallur nga qeveria si një ndër 100 fshatra turistik. Në një protestë kundër hidrocentraleve, banorët thonë se ky projekt do ta shkretonte të gjithë fshatin dhe paralajmërojnë se do ta mbrojnë ujin me çdo çmim. Nuk lejojmë asnjë që të vi këtu. Do ta mbrojmë vetë me gjak, me sakrificë, çfarë tjetër mund. Jo beton, o fshat turistik këtu. Po të bëhen hercet ato punë, Guribardh ka marrë. Do ta mbrojmë me gjak, me sa mundësi të kemi do të çnërojmë. Nuk është pyet fare komuniteti, nuk është pyet populli. Këtu janë disa njerëz që janë me pushtetin dhe bëjnë vetë liç e vetë ma liç. Janë kundra të këtyre akteve kriminale që po mundohen ta shfarosin natyrën e Guribardh. Resurset e mëdha të zhvillimit të agroturizmit e kanë bërë qeverinë ta përzgjedhë këtë zonë si një ndër 100 fshatra turistik. Ndaj banorët thonë se mbeten në pritje të investimeve në turizëm dhe jo të ndërtimit të hidrocentraleve apo guroreve. Sot në 13 qershor përfundon pelegrinazhi 13 javor në kishën e Shëndot në Laç. Pavarësisht situatës krijuar nga pandemia Covid-19, mijëra pelegrin nga gjithë Shqipëria pritën agimin. Sipas traditës, besimtarët kaluan natën në mjediset pranë kishës në shenjë për ulje, falënderimi dhe lutje për plotësimin e nevojave dhe dëshirave për veten dhe familjarët. Është mbyllur pelegrinazhi i 13 të martave që përkon me emrin e kishës dhe festën e Shëndot në Laç. Pavarësisht situatës së krijuar nga pandemia e Covid-19, e marta e 13 i gjeti mijëra pelegrin nga e gjithë Shqipëria në kishën e Shëndot në Laç, duke pritur agimin sipas traditës. Ndryshe nga vitet e tjera, besimtarët që zgjedhin të vinë në kishën e Shëndot në Laç kanë qenë më të pak në numër. Pelegrinët të cilët kanë ardhur në këtë vend të shenjtë, edhe pse në kohë pandemie nuk kanë munguar, duke kremtuar me festën e Shëndot në data 12 dhe 13 qershor. Nga Shkodra vimi. Kena besim për kishin, e për të lumin shenjtë e shënua, për të lumin Zotit për tonë shenjtët. Keni frikë në këtë kohë pandemie? Ja, absolutisht për vije. Kena Zotin për vedit. Për çfarë do lutem më shumë ti? Me na largu rreziqet ligjat, me na rujt familjen. Vini çdo vit? Po, çdo vit. Flajm këto. Për çfarë do lutem këtë vit më shumë ti? Marsi, shtetin familje. Unë e muslimane, po e besoj komplet vetë, se një zot kena. Vini çdo vit? E 5 vjet si vi këto. Për mbarvajtjen e pelegrinazhit u angazhuan forca të shumta policie të vendosura në disa pika, si dhe bluzat e bardha dhe autoambulancat. E veçanta e kësaj kishe është fakti se ajo vizitohet edhe nga qytetarë të besimeve të ndryshme, pasi kisha e Shëndot në Laç veçohet si një kishë që i ka përcjell kufit fetar. Prokurorët kanë marrë në pyetje kryeministrin italian Giuseppe Conte në lidhje me masat e marra nga qeveria kundër koronavirusit. Pas seancës, Conte është shprehur se ka bërë gjithçka mundet në bashkëpunim me ministrat dhe ekspertët për të shpëtuar vendin e tij. Kryeministri italian Giuseppe Conte është marrë në pyetje nga prokurorët në lidhje me masat e marra nga qeveria kundër koronavirusit. Conte u pyet për një vendim të qeverisë për të mos vendosur masat e izolimit 2 javë më herët në 2 qytete në rajonin e Lombardisë, e cili është goditur më së shumti nga Covid-19 në Itali. Sot dëgjuam si persona të informuar për faktet, kryeministrin Giuseppe Conte, ministrin e Shëndetësisë dhe ministrin e Brendshëm. Gjatë seancës pati një bashkëpunim maksimal institucional. Ju jam mirënjohës për deklaratat e marra dhe ne do të përfundojmë punën tonë, është shprehur prokuroria Maria Cristina Rota. Mjekët dhe virologët kanë thënë se vonesa me 2 javë për vendosjen e masave izoluese në Alzano dhe Nembro ndihmoi që virusi të përhapet në provincën Bergamo. Ndërsa kryeministri Conte u shpreh pas marrjes në pyetje se ka bërë gjithçka mundet për të shpëtuar vendin. I cittadini hanno il diritto di conoscere. Qytetarët kanë të drejtë të dinë dhe ne kemi përgjegjësinë institucionale të përgjigjemi pyetjeve të tyre. Megjithatë, kam ndërgjegjen e pastër. Kam punuar me ministrat, ekspertët dhe njerëzit kompetent. Bëm gjithçka mundëm për të shpëtuar vendin tonë. Ndërkohë në Itali ka nisur të përdoret një aplikacion në telefonat celular për gjurmimin e kontakteve.
si pjesë e përpjekjeve për të ndaluar përhapjen e COVID-19. Ministria e Inovacionit tha se deri më tani 2 milion njerëz kishin shkarkuar aplikacionin Imuni. Ekspertët thonë se vendi do t'i duaj që 60% e popullsisë të përdorë këtë aplikacion në mënyrë që të ketë efekt. Bashkëshortja e presidentit Ukrainas Olena Zelenski ka rezultuar pozitive ndaj koronavirusit. Presidenti Volodymyr Zelenski ka njoftuar se do të shkëputet nga takimet dhe udhëtimet për një periudhë kohore, si dhe do të evitoj kontaktet me ekipin e tij të afërt. Ai ka rezultuar negativ ndaj testit për koronavirus, por tashmë do të vazhdoj testimin ditor dhe kontrollet e tjera mjekësore. Bashkëshortja e tij njoftoi përmes rrjetit social Facebook se rezultoi pozitive në këtë test dhe kjo në fakt e zuri në befasi, lajm i papritur, sidomos duke konsideruar se familja ime dhe unë i kemi zbatuar të gjitha rregullat, është shprehur ajo. Sa kaq në Ukrainë janë regjistruar mbi 29.000 raste me koronavirus edhe 870 viktima. Duke nisur nga një koriku, Franca do të rihap gradualisht kufijt me vendet jashtë zonës Schengen. Autoritetet kanë bërë të ditur se rihapja do të jetë në varësi të situatës shëndetësore me çdo vend të tretë dhe në përputhje me dakordsimet në nivelin europian deri atëherë. Franca do të rihap gradualisht kufijt me vendet jashtë zonës Schengen duke nisur nga një koriku, bën të ditur Ministria e Brendshme dhe Jashtme e Francës. Kufijt u mbyllën në mes të marsit për të ndaluar përhapjen e pandemisë së koronavirusit, por Bashkimi Evropian rekomandoi se vendet e BE-s duhet të rihapin kufijt me disa vende të Ballkanit nga një koriku. Ministri i jashtëm francez, Jean-Yves Le Drian, dhe ai i brendshëm, Christophe Castanet, u shprehën gjatë një deklarate të përbashkët përshtyp se rihapja e Francës do të jetë në harmoni me vendet e tjera të BE-s. Rihapja do të jetë graduale në varësi të situatës shëndetësore me çdo vend të tretë dhe në përputhje me dakordimet në nivel europian deri atëherë, janë shprehur ministrat. Evropa është goditur rënd nga pandemia duke regjistruar thuajse gjysmën e vdekjeve në botë. Megjithatë, përhapja e koronavirusit është ngadalësuar në disa vende të goditura rënd, përfshirë këtu Spanjën, Italinë dhe Francën, duke bërë që pjesa më e madhe e masave kundër Covid të hiqen. Ministri i Brendshëm francez konfirmoi gjithashtu se Franca do të heqë të gjitha kufizimet në kufi me vendet e tjera të zonës Schengen duke nisur nga 15 qershori. Ndërkohë, Spanja vijon të ketë kufizime teksa Madridi ka vendosur karantinë për të gjithë udhëtarët dhe Franca ka premtuar masa reciproke. Disa pjesë të Pekinit janë rikthyer izolimit pasi janë zbuluar 6 raste të reja të infektuara me koronavirus brenda vendit. Njerëzit janë ndaluar të dalin nga shtëpitë në disa lagje të kryeqytetit kinez për shkak të rasteve të reja të lidhura me një treg mishi, çfarë ka ngritur shqetësime për shpërthimin e një vale të dytë të këtij virusi. Disa pjesë të Pekinit janë rikthyer izolimit pasi janë zbuluar 6 raste të reja të infektuara me koronavirus brenda vendit, duke ngritur shqetësimet për një valë të dytë të shpërthimit të këtij virusi. Njerëzit janë ndaluar të dalin nga shtëpitë në disa lagje të kryeqytetit kinez për shkak të rasteve të reja të lidhura me një treg mishi, thonë zyrtarët. Transporti dhe shkollat afër këtij tregu mishi janë mbyllur gjithashtu, por edhe hapësirat publike më të frekuentuara. Rasti i parë me koronavirus në Pekin pas 2 muajve u njoftua të njëjtën dhe ishte identifikuar në një treg mishi javën e kaluar dhe që nuk kishte udhëtuar jashtë qytetit. Tashmë po testohen mbi 10.000 punonjës në këtë treg të madh. Sipas zyrtarëve, gjurmë të koronavirusit janë gjetur në një tavolinë ku pritej salmoni, edhe si masë kryesore, autoritetet urdhëruan heqjen e salmonit nga marketet. Specialistët ndërkohë thonë se nuk është peshku burimi i virusit, por mund të jetë kontaminuar nga uji apo duart e dikujt. Shpërthimi i brendshëm i koronavirusit në Kinë u vu kryesisht në kontroll përmes masave strikte kundër COVID-19, që u vendosën pasi sëmundja u zbulua për herë të parë në Wuhan vitin e kaluar. Deri më tani në Kinë janë regjistruar 83.075 të infektuar dhe 4.634 të vdekur.
Ministria e Arsimit ju kthen përgjigje studentëve për provimet e maturës. Qendra e shërbimeve arsimore sqaron e gatshme të ngrejë në çdo moment grupe vlerësimi me mësues me përvojë nga gjimnazet e vendit, të cilët së bashku me hartuesit e testit do të analizojnë pretendimet e ngritura. Garantohet profesionalizëm dhe përgjegjshmëri e specialistëve kontribues në hartimin e testit të gjuhës shqipe dhe letërsisë, të cilët mbështeten në eksperjenca dhe metodologji shkencore të sprovuara ndër vite. Garantohet me përgjegjshmëri të plotë se asnjë prej pyetjeve të testit të gjuhës shqipe dhe letërsisë nuk është jashtë programit orientues. Ky program është hartuar nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë në arsimin parauniversitar. Identifikimi i generaliteteve për çdo maturant është bërë për dy arsye. Së pari, procesi i korrigjimit është digitalizuar, çka do të thotë se flet përgjigja skanohet dhe njëherëzi përgjigjet e dhëna vlerësohen nga sistemi kompjuterik dhe jo nga vlerësues fizik. Kjo metodë përdoret në të gjitha provimet e standardizuara, siç janë to ELFIK apo e të tjerë, ku testi gjithashtu është i personalizuar dhe siguron besueshmëri dhe saktësi të procesit të korrigjimit. Së dyti, kjo qendër ka krijuar mjedise provimi duke përcaktuar numrin dhe rënditjen e nxënësve nëpër klasa. Kjo ka shmangur vonesat në shpërndarjen e testeve, pasi secili nxënës ka marrë menjëherë në dorë testin e personalizuar dhe ka bërë të mundur që provimi të fillojë njëkohësisht në të gjitha mjediset. Veç të tjerash, materialet e provimit janë hapur në klasë përpara nxënësve dhe kjo procedurë është ngritur për të garantuar transparencën e këtij procesi. Së dyti, përsa i takon personalizimit të testeve në të gjithë rastet dhe nëse përdoren barkodet, testet mund të jenë të identifikueshëm lehtësisht. Institucioni i cili ndërton procedurën e vlerësimit të përgjigjeve të nxënësve dhe publikimin e rezultateve të tyre mbi protokolle sigurie teje të larta, të cilat nuk cënojnë konfidencialitetin e të dhënave. Qendra mbetet në dispozicion të çdo kërkese nga ana e maturantëve për të parë jo vetëm saktësinë e vlerësimit, por edhe ruajtjen e konfidencialitetit të dhënave. Provimet kombëtare janë vlerësime të jashtme që matin në mënyrë të standardizuar arritjet e nxënësve në përfundim të arsimit të mesëm të lartë përkundrejt vlerësimit të brendshëm të shkollës. Si të tilla, ato prirën të garantojnë një standard vlerësimi në nivel kombëtar, qershora garanton me përgjegjësi të plotë se edhe në rastin e shkollave profesionale testi është bazuar në programin orientues përkatës. Edhe me këtë përgjigje për maturantët kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër ju rikujtoj si gjithmonë të klikoni në balkanweb.com. Aty njihen në korale me lajmet më të fundit, mund të dëgjoni online në Radio News 24 apo të shfletoni online gazetën shqiptare. Gjithashtu mund të na ndiqni live në live streamin ton. Faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.